herë për ty, edhe kom dalën gjithë për ty, edhe kur të kom ponë shasht kom nëru, po problemi u konë që së dola më protesta, ata nuk na kanë tregu, unë jem dalën vishmo janë kështu në shesh, i posh protestat, unë nalën, unë thënë, apo dhe me protestu, apo dhe me protestuën për Albin Kurtin, thash po, thash a marrë nëjsa në bonus, ta po, thaj merë 5 euro. Një djallë me një qonë të këfurit që ka bojten, une hina të në rend pik të kuqe, hina në pik të kuqe, më kanë rrugën, i këm videat që a i këm bon protesta. Porët nuk mi dhanë, vesh në kanë drejtuën për kajna ordhën, as nuk më ka kalëzu kështë të të morë në zyre mi morë porët, as nuk më ditë kur zonë, a më vesh një odije zëtri Albin që prej me, për mund t'i ki me konë numër një.